Protesta e qytetarëve shqiptarë është e drejtë dhe shumë legjitime. Edhe për çështje më të vogla se kaq, jo për një çështje kaq kardinale sa çështja e demontimit të armëve kimike. Në sigurisht kushte të tjera, edhe unë ndoshta do ishte në protestë. Dhe sot është vendi për të thënë që qeveria duhet të rigjet nga këtë negocim. Ka një ndjeshmëri shumë klartë qytetare, ka panik, ka i panik i cili dëmton klimën e investimeve, krijon një perceptim të keq për Shqipërinë, dhe sigurisht ka një çështje për prestigji. Pyetja është pse Shqipëria? NATO ka vende që kanë kapacitet më të mëdha se ne dhe kanë kundërshtuar. Dhe para pyetja është pse Shqipëria, pse duhet Shqipëria ta bëjë këtë gjë? Besoj që është koha për të dëgjuar më shumë popullin dhe për të tërhequr nga kjo negociatë. Pra ky do të ishte vendimi i duhur në këtë moment, përndryshe fatkeqësisht do thotë që perceptimi për Shqipërinë jashtë vendit do të dëmtojë rënd. Dhe nuk është koha për dëmtuar imazhin e Shqipërisë, është koha për të dëgjuar shqiptarët shumë më shumë se që kemi dëgjuar në të shkuar. Kjo është arsye sepse ne erdhëm në pushtet, nuk kemi ardhur në pushtet për demontuar armë kimike, kemi ardhur në pushtet për ndryshuar ekonominë e vendit, për krijuar paqe sociale, për një program shumë premtues për cilin shqiptarët na besuan.